Shërbimi në banesë dhe komunitet është një standard i ri që kërkohet nga institucionet dhe pushteti vendor për personat me aftësi të kufizuar. Drafti i ri është prezantuar në Lezhë nga Shoqata Ndihmon i Jetën, ku janë prezantuar risitë dhe veçantitë e këtij shërbimi të ri për këtë kategori personash. Afërdita Seiti, aktiviste të drejtave për personat me aftësi të kufizuar, ka bërë të ditur se ky shërbim i ri i mundësohet kësaj kategorie në ambientet ku ata kryejnë funksionet e tyre jetësore. Synojmë të ngrim kapacitetet e ofrusve të shërbime për personave me aftësi të kufizuar. Edhe me specialist të, që punojnë me personat me aftësi të kufizuara, në mënyrë që ata të njihen me metodologjinë e ngritjes të shërbimit në banesë dhe në komunitet, që është një shërbim i ri dhe shumë bashkohor. Ky është një shërbim që kryhet në të gjitha grup moshat, që nga 0 vjeç deri në pleqëri, për kategorinë e personave me aftësi të kufizuara. Atje ku personi kryen një funksion, funksionet e tij jetësore, kryet në familje, në kopësht, në shkollë, në ambiente jashtë, përfshin një numër shumë të madh njerëzish, siç janë familja, shoqëria, institucionet që punojnë për edukimin dhe rehabilitimin e këtij personi dhe e marrin atë sa më shumë persona dhe kjo e bën atë që të jetë edhe pak më i lirë se shërbimet e tjera. Në trajnimin organizuar kanë marrë pjesë përfaqësues të shërbimit social shtetëror në Lezhë, ata të njësive vendore dhe organizatave të ndryshme që merren me personat me aftësi të kufizuar.